Sezoni turistik në Durrës ka shtuar fluksin e pushuesve kosovar drejt plazheve të Adriatikut, I cili për vite me radh pret numrin më të madh të turistëve nga trevat shqiptare. Temperaturat e larta si dhe kushtet e përshtatshme që të ofrojnë plazhet e qytetit bregdetar përgjatë këtij muaji kanë bërë që zonat turistike të mbipopullohen që në orët e para të mëngjesit. Vizitorët të ardhur kryesisht nga Kosova prej vitesh e kanë futur plazhin e Durrësit ndër destinacionet më të preferuara për të kaluar jo vetëm fundjavat, por edhe pushimet verore. Krahas bukurisë natyrore, ata shprehen se në plazhet e Durrësit gjejnë edhe ngrohtësinë vëllazërore. Mirë shumë, shumë bukur është. Shumë ka anë, shumë ka rregull. U kënaqem, shumë mirë është. Nga keni ardhur? Nga Kosova. Shumë ditë në Durrës? 10 vjet. 10 vjet. Jeni bashkë me familjen tuaj? Jam po, me shoqen, me fëmijën. Na vim nga Ferizaj. Kemi ardhur pushime me vonë 2-3 ditë. Po të themi, po shumë mirë. Jeni bashkë me familjen? Me familje po. Si ka shkojnë? Mirë, mirë. Jemi të flasur shumë. Ju vini çdo vit në Durrës? Çdo vit. Sa pikërisht ky destinacion? Nuk e di, na pëlqen këtu. Shumë mirë. Koha mirë, këtë regullë. Me ku po I kalon pushime? Po, jam me punëtorë. Jam me veç ditë e vikendit. Edhe më pas do këtheni? Po, sot e do këtheni. Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Po knaqemi familjarisht? Familjarisht, po knaqemi, shumë bukur. Mjaft të pëlqyera për vizitorët kosovarë që kanë nisur frekuentimin e plazheve, kanë qenë motelet e restorantet e drejtuara nga patriotët e tyre ose nga shqiptarë të Maqedonisë, zgjedhje kjo e diktuar nga gastronomia dhe çmimet e ofruara. Në ditët në vijim, numri I pushuesve nga Kosova pritet të rritet, ku një impakt rëndësishëm ka dhënë edhe shkurtimi I distancës në përmjet rrugës së kombit, e cila tashmë përshkohet për vetëm 2 orë, por edhe procedurat e përshpejtuara në Dogan, duke sjell një dyndje të shtetasve kosovar drejt plazheve të Adriatikut.